Për vite me radhë, unë kam qenë zëri lexues i reklamave Dormeo. Ndërsa sot, dua t'ju tregoj se Dormeo është pjesë e rëndësishme e ditës sime. Si moderatore, më duhet të jem gjithmonë në formën time më të mirë. Më duhet energjia dhe qetësia, përqendrimi dhe relaksi. Dhe për këtë e kam një sekret, një gjumë cilësor. Këtë mbështetje më ofron dysheku iMemory S Plus prej një kohe të gjatë. Falë tij, zgjohem plot energji për të nisur një ditë sa më produktive. Gjumi më bën më kreative dhe kreativiteti shprehet në gjithçka që unë bëj, edhe në ëmbëlsirat e mia të preferuara. Dhe a e dini çfarë më pëlqen më shumë? Shtresa antibakteriale. Më mbron nga pluhuri dhe nga bakteret. Kështu gjumi im është i qetë dhe lëkura ime është e freskët çdo mëngjes. Nuk është vetëm rehatia, por është edhe mbështetja. Dysheku iMemory S Plus ka tre pozicione të personalizuara fortësie. Kështu, mbështetet mirë shtylla kurrizore por edhe muskujt e mi relaksohen pavarësisht pozicionit të gjumit. Dhe falë kësaj mbështetje të përkryer, unë e nis ditën pa dhimbje dhe me shumë energji. Për përmirësimin e cilësisë së gjumit, zgjidhni veçoritë që ofron dysheku iMemory S Plus, i pari dhe i vetmi produkt me 8 mënyra kombinimi në një dyshek të vetëm. Fortësi dhe butësi sipas dëshirës. Një dyshek që nuk do ta ndërroni më. Forma e dyshekut iMemory e merr frymëzimin nga struktura në formën e shkronjës S, që mbart shtylla kurrizore e njeriut. Tipet e ndryshme të sfungjerit EcoCell në këtë dyshek do t'ju japin mundësinë të zgjidhni fortësinë e preferuar. Në brendësi gjenden sustat OctaSpring, të cilat i gjeni vetëm në dyshekët tanë, të shquar për butësi, elasticitet dhe veti vetajrosëse. Përshtatshmëria e përkryer 3D i jep trupit mbështetje të padiskutueshme. Kur shtriheni mbi dyshekun S Plus, ju do të pushoni në një pozicion natyral dhe tejet qetësues. Gjatë gjithë natës, nuk do të ndjeni parehati aspak. Përmendëm se sustat OctaSpring kanë veti vetajrosëse. Kështu, temperatura do të jetë e stabilizuar dhe myku e lagështia do të jenë të pandjeshme për shumë kohë përdorimi. Testimet në laborator vërtetojnë se, pas shumë provash, dyshekët tanë zotërojnë deri në 8 herë më shumë veti vetajrosëse se çdo dyshek tjetër në treg dhe mbajnë deri në 3 gradë Celsius më pak temperaturë, kështu nuk do të vaposeni gjatë natës. Kthejeni gjysmën ose të gjithë anën e dyshekut dhe zgjidhni anën e preferuar sipas fortësisë së mbështetjes. Me kalimin e viteve, ju mund të ndryshoni qëndrim, por mundësitë e dyshekut do t'i keni gjithmonë aty. Ky dyshek ka veçori të rrallë në strukturën e formës së shkronjës S, ku janë përshtatur sustat Octa Spring. Këto susta përshtaten në mënyrë të pavarur me çdo pikë të trupit. Kështu, kur lëvizni, nuk do ta shqetësoni partnerin aspak. Në punën time më duhet të jem e kujdesshme sepse çdo fjalë dhe çdo detaj është i rëndësishëm. Një gjumë cilësor më ndihmon të kem një mendje të qartë dhe të përqendruar. Falë teknologjisë EcoCell, dysheku iMemory S Plus ka një ajrosje dhe një freski të jashtëzakonshme. Kështu, unë kam një trup të relaksuar dhe një mendje të qetë. Dhe a e dini çfarë më bën të ndihem më mirë? Kur e di se dita ime ka filluar dhe ka përfunduar me një dyshek të tillë. Për një gjumë më cilësor, për një ditë më të mirë. Zgjidhni edhe ju dyshekun iMemory S Plus, sepse një gjumë i mirë është fillimi i gjithçkaje të bukur. Thënë mes nesh, nxitoni, sasitë janë në mbarim. Porosisni tani dyshekun Dormeo iMemory S Plus me 8 mënyra kombinimi në një dyshek të vetëm, me cilësi konkurruese dhe 15 vite garanci, kësaj here edhe me një ofertë të papërsëritshme, me plot 30% kursim, një telefonatë larg dhe bëhet i juaj, duke nisur nga 34.290 lek. Në katalog kemi disa përmasa të ndryshme. Nxitoni, pasi këto janë sasitë e fundit.